Bashkia Durrës ka mbyllur kontratën që ka si objekt rehabilitimin e zonës që preket nga zgjerimi territorial i varrezave të qytetit. Institucioni që drejtohet nga Emiriana Sako, përveç se tenderin e bën në periudhë fushate, fituesin e ka shpallur duke skualifikuar ofertën më të arsyeshme. Në prokurimin prej 240 milion lekësh ose 2.1 milion eurosh, parashikon ndërhyrje edhe në 5 rrugë ekzistuese. Nga 5 kompani që kishin shfaqur interes, 4 prej tyre janë skualifikuar. Fitues është shpallur Bashkimi Operatorëve Balili Construction dhe Agbes Construction, të cilët kishin kërkuar sa 96% të vlerës që ishte në dispozicion për të realizuar punën brenda 2 vjetëve që nga nënshkrimi kontratës. Nga konkurentët e përjashtuar janë dhe Bashkimi Operatorëve i përbërë nga BEIS dhe Curi, të cilët mund ta kishin realizuar punën me 242.000 euro më pak se fituesi. Por si pas Bashkisë Durrës, subjektet në fjalë për mjetet e pastrimit kanë deklaruar vetëm një nga dy që ishin kërkuar. Gjithashtu një arsye tjetër është se BEIS ka detyrime në pagesën e kontributeve të sigurimeve shoqërore e shëndetësore. Ndërkohë, kompania në fjalë në fund të marsit është shpallur fituese një tenderi në një tjetër institucion.